Televizionerat Klevisit 2 se nuk përshon në ekran. Okej. Përshëndetje, një mbrëma. Përshëndetje, Klevis, si ke qenë? Urime për luksin. Kompliment. Lukun a lukun. Faleminderit. Lukun, më falë. Faleminderit, e vlerësoj shumë. Lapsus, e vlerësoj shumë, Klevis. Si ke qenë? Po mirë, momente tensioni, argëtime të vogla, imi marrë dhe me basën tu. Po. Inshallah, para datin se shatë e krymë të punë. Valla, që shpesho, e keni nisë me shumë një farë përkushtimit madhë, bëse që keni me e krymë. Të e pas parasysh që keni më pak punë se atatë sezonës kaljume, po. Bëse që keni me e krymë. Veç më konë milion pak debatët, kërë jeni të e punu këtë vejpër, i shkonë edhe ma mirë. Klevis, pra për ty kanë qenë ditë mira? Jo, është mira, po. Qka ka dominu ma shumë për ty? Si? Qka ka dominu ma shumë? Po, momente tensioni kam pas midis meje dhe Suadës. Ke pas vetëm me Suadën momente tensioni, apo edhe me tjerë? Nga pak. Nga pak. Ma pak me tjerë, okej. Okay. Mirë, kalujem të Klevisi tjetër. Mimbrama, Altis. Mimbrama, si ke qenë? Une shumë mirë kam qenë këtë javë, ka pat edhe dalga, edhe deti qetë, po mirë, përgjithsi mirë kam kalu këtë javë. Okej, okay, Klevis, vazhdojmë të Lola. Mimbrama, Ardisa. Mimbrama edhe për ty, Lola, për shpecen sonte. Mimbrama, gjithë shqiptarë, anë e mbanë botës, këto që në ndjeki. Përsa i përket kohës time, po ma dhati qikë më shumë se musë më mjafton kohës njerë. Ma vjen keq se banorët i kam traskuru pak për sa i përket kuzhinës, sepse po i kushtohem tepër detyrës që na ka dhënë baba. E çka po bani për ushqim? Po, po vetë kush mundet. E keni lënë kështu, a? Kush mundet po gatuar? Besoj banorët kuptojnë kur vjen puna tek kjo pjesë. Shpresoj të më kuptojnë. Mirë, vazhdojmë te personi tjetër, Mira. Përshëndetje Ardisa. Përshëndetje edhe për ty, si ke qenë? Mirë, së është keq. Së është keq. Si i kështë qujtë këto detë? Qka ka dominu për ty matë shumë te? Ditët e mira. Okej. Okay. Pa gjëmë. Mhm. Me fjallë të ankohen. Qitër sens për ti. Pa gjëmë. Po. Për mira për keq? A ta kanë prishë gjumin tjertë? Valla, po. A po? E pëse u anku t'i shka ma i rëtë të djoni për ty? O, po, pra mja nisi t'u krotë të në kohën, edhe e banëm si ajgore ke kiqja, ona dhe ojshja. Jo, s'ka pasur lidhje fare kiqja. A po, e mërë t'i dhe? Përpunda si një kishëlluse që thot, ki kujdes, natat po, të gjithë. Jo, jo, unë jam të fojnë. Eshtë një mashtrimi mërtet. Kiqja nuk e për në dërgje, sepse kiqja është një profesioniste në sjelljen e saj për publikun dhe ka... Pikë me mashtrus. Jo, ti mund të flasë gjë. Nuk të mi gjë produksionit. Nuk përbaldet kiqja për te i batutave, se kiqja është një princesht e lindur, jo e bërë gjatë rrugës, po ti të flasë produksionit e mjeni seriosisht, sepse do në aqoni në burg me mirën. Ju e patë sherin vulgar nda jenos, që ajo i zori sytë, dhe ju nuk morët mas ashtërnguese. Qka do thotë, përjashtime me njërshëm dhe mas ares shtëpije ndaj policisë shtetë. Po të baj, le djanë një ofertë hapër, për të krynë qëndrimin të ndën shpe, e ki vendin e hapër të punës këto si... Shilus, i këtune të qështjeve. Se gëllë të nështë jemi kërëzista? Jo, jo, arë shpje këtu. Arë shpje këtu. Okej, okej, mirë, kalojmë, kalojmë. Vjora, për shëndetje, Vjora, po duke shumë e bukur sonte. Faleminderit, edhe ti se gjithmonë shkëlqen. Faleminderit shumë. Si ke qenë Vjora, si e sonte? Mirë, pak ma mirë, i këm posë të luhatje, po mirë, jam. Qëpa luhatje? Disa zonë ka qëto, edhe... Ishala, kalojnë. Kalojnë, kalojnë, veç. Zën, ka duesh me izgjitha të në shpe. Po, ka daldole. Ka daldole, mirë, mirë. E keni këtë kone botës. Kalojnë të Rinesa. Mirë mroma, Ardisa. Mirë mroma. Si e sënë të? Mirë. Këto të kanë qenë shumë të mira. Jena konë edhe të përkushtu më daj provës. Ma... Mas shumë të se provat e tjera. Hajde, ma në fund një prof që ju shtin krejt dhe mu angazhu. Krejt aktive, edhe s'ka mungu edhe humur e ojshës që nga ka po me qesh. Oke, okay, më vjen mirë. Kalojmë të Eno. Mi mbrëma Ardisa. Mi mbrëma. Mi mbrëma gjithë. Po për ty, Eno. Shumë, shumë mirë. Shumë mirë, a? Zdo di që kalonë në akoma dhe ma mirë.
Me qik da jak zmes, po kush tref do. Me qik qka? Dru, da jak. Okay. Kush tref të do.